ريتش عباس هو اللي كان يدير هاي حنا كنديرو راني توي هذا شنو هادو بيس فاز لي دو سكاس مي دويتا بسوني سي دوت كي كات بوفا دو دوي مومنتي كور دوت كيت ني ماردوني نورمال شتيت ان بالكان ات شتيت دو سوفا سا دي ديسكوت سيرفيس Nuk e di çu po tash ato do të bëhet vite pas me jam shumë mund do me herë të sot që ne nga herë para shikoj objektivisht do të ndodh shumë shpejt do të ndodh që shteti i Serbisë të kuptojë që është në interesin e dy vendeve, është në interesin e dy popujve që të ndërtojnë marrëdhënie. Sot, ju e dini që Serbia po presionohet me blokada ekonomike, nga vindarë nga Beogradi, po fatkesisht nuk e di, ka ta ekspertyre me qka mendoj, kur thasim e blokatë ekonomika, ta blokojnë për vetë, nëse njëve s'ka blokojnë atë gjemë. Sepse ekonomia Kosovës më nuk është dhe lirë me ekonominë e Serbisë, ne bojmë të rektivë me ta, dhe ne jemi ata që ja bëjmë modë e Serbisë, në që ose ata dojmë në tregë në Kosovë, ne dhe tëmë nga jukë ne, dhe kemi kur dhe tjetër dhe modë, pra fatkesht ato hunë vetë ekonomia Serbë dhe jo në prendaj, me dhe që ta duhet të ndryshojmë marrëdhënien të qesim në planin e interesave ekonomike, të bashkëpunimit të ndërtjetë, Kosova është e gatshme, futet në marrëdhënie ekonomike, kulturore, sepse ne kemi një komunitet serb që duhet t'i dërgoj, sidomos duhet t'i dërgoj kryesi këtu qeveritë Maqedone, e cila mos hezitoj për të njohur të drejtat e shqiptarëve dhe komunitetit të tjera këtu, dhe merr shembull në Kosovës, ne jemi të interesuar që në mënyrë para zero të respektojmë komunitetin serb aty që kemi dhe komunitetin serb të shërbej si vi komunikimi në njësën me të mirë. Unë jam e shumë e bindur që me ko politika serbë do të kuptoj që pavarësia të Kosovës nuk është diçka që rëzërë si që paraqet me ata që gjithë gjithë që përnë vëzë bënë të mundë të serbë, do të ishë parë një proces logik, historik, thjesht historia për vjenë nga dhe shumë i kanë dimuar politika gabuar shëdheniste e hemi dhe shëviqit për marë një gjendje tjilë për jemi njësë. Dhe ta, jam i bindë që ati për ndërtoj një elit politikët e re, anë i se ndë është e vogël, anë i se ndë ka pak fuqi, po ne po klasë për dhe gjithë e arshën, jam i bindë që Serbia dhe Kosovë të fillojnë të rëtojnë marrëdhënie të tyre ekonomike dhe punë të tjera, që është interesi rajonë, të interesi përbashkë, nëse rani, tregë e Kosovës një kështë tregë 2 miljarësh. Në momentin kër ju vini Kosovë, praktikisht një ardhën një tregë 6 miljarësh. Se është tregë ekonomikë, se shumë letë integrohet tregë me Kosovës dhe Shqipërisë dhe Maqedonisë, dhe me faktin, kur dhe që vjen sot në Shkup, praktikisht aji sinën për tregë në Kosovës, dhe kur dhe që vjen Prishtinë, ka me sinën tregë në Shkupit dhe të Tiranë. Dhe, kur dalin të marrëdhënie me planin ekonomik, jam i bindur që do t'i shmangohet, do të dita për ditë do të reagohet kjo farta e radikale dhe serbe se do një mirë për tjetër vazhdojnë në sa të presë në Kosovën që kjo e ta kanë skali urës. Kjo po kuptohet fatmishisht dita për ditë edhe nga shumë njerës në Beograd, njerës nga elita politike dhe intelektuar dhe besoj që ata do t'filojnë të apranojnë këtë realitet dhe sa ma herët që ata të apranojnë këtë realitet është më mirë për dhe të shëllijit. Parësia Kosovës e stabilizat e një mërë